Gruja shqiptare frymzoi atë martingjok në cilje muzikoi poemësin. Në prag të pushimit fashist në vitin 1939, në mbledhje publike këndojshin ato vargje që u bën shkëndij për demonstratat që shpërthyen në Tiranë Shkodër kundër atij pushtimi. Edhe ribotimi plotësuar i vëllimit Gjethe Lule më 1931-shin u prit me entuziazm të dukshëm. Gazetarja dhe moderatorja e njohur edicioneve informative Tefta Radi vjen si skenarist e një dokumentari kushtuar Im Zot Vincenz Prenushit, një klerik dhe figurë shquar e rilindjes kombëtare. Duke vlerësuar këtë kontribut të Vincenz Prenushit, profesor Çabej nënvizon: këngët miturake janë nga më të lashtat e folklorit, janë aja e studimit të krijimtarisë gojore autentike dhe krasimit me atë të popujve të tjerë. Është një figurë e shquar e rilindjes sonë kombëtare, jo vetëm me klerit katolik, është një ndër ata qindra që u persekutuan dhe u masakruan nga diktatura. Ka thesare që duhen zbuluar, sepse janë pjesë e kulturës, personalitete që i ka dhënë shumë vendit dhe që nuk duhet të mbulojnë nga koha. Premiera e dokumentarit Im Zot Vincenz Prenushi me skenar dhe regji nga Tefta Radi u shfaq në mjediset e Muzeut Historik Kombëtar në Tiranë. Në kishës, mandej nuk lejonin as sponsorët të punonin, deri në përfundimin e kishës në vitin 1905.